Një roman tjetër së fundmi po qarkullon në librarit e qytetit, i tituluar Vrasje në Kornizë, i autorit Florin Kelmendi, botuar nga shtëpia botuese Buzuku. Roman, i cili karakterizohet për gjuhën, kompozicionin, mënyrën e përhapjes së karaktereve të personazheve, tematikën dhe mbi të gjitha, mesazhet artistike që përçohen te lexuesit. Romani Vrasje në Kornizë është i ndarë në dy periudha të rëndësishme të popullit shqiptar, periudha e para luftës dhe ajo e pas luftës së fundit në Kosovë. Brenda periudhës së parë, përfshihen ngjarjet e viteve 1981, duke pasuar me ato të viteve 1990 deri te periudha e luftës së fundit, pra ajo e vitit 1999. Me pak faqe në fillim dhe pak faqe në fund, ky roman do të mund të cilësohe një rrëfim i cili zgjatë mrenda një dite. Sepse është dita pas kthimit dhe dita pas largimit e që është shënuar si dita vetme. Dita kur shpirti i një të pagjeturi, përkatësisht të pagjetures, kthehet në Prishtinë, edhe si në të veni viti vici, ajo vjen sheh, por nuk fiton, sepse në rrethanat e tjera e sheh se fitoren duhet ta sjellin të gjallët në drejtim të gjetjes së të pagjeturve. Edhe gjatë asaj dite, ajo shpalos qoftë në përmjet shënimeve që i ka pasur dikur, qoftë në përmjet dhënave të tjera, shpalos jetën e vetë dhe të dashurit e vetë në dy periudha kohore, në kohën e Jugoslavisë, që përfshin kohën diku unë përkoj me atë gjeneratë, që përfshin kohën diku vitet e 70-ta, kohën e paragjykimeve shumë të mëdha të atëhershme të kombeve të ndryshme të Jugoslavisë ndaj shqiptarëve, përpjekjet e vazhdueshme të shqiptarëve për ta dëshmuar veten dhe për t'i thyer ato paragjykime në kuadër të luftës që kanë bërë shqiptarët në atë kohë për të drejtat kolektive kombëtare, por edhe për të drejtat individuale. Pas kësaj vazhdon periudha tjetër, është kohë e demonstratave të 81-shit, kur fillojnë dhe dalin në pah kërkesat dhe lufta e shqiptarëve për mëvojtësi, vjen koha më egër, më e vështirë, do të thosha e 90-s, kur shqiptari në Jugoslavinë atëhershme, në atë Jugoslavi të shembur, gati i humbë të gjitha drejtat edhe kolektive, gjyveshet për jetës institucionale, e humbë edhe të drejten për të fituar e për të jetuar deri në kohën e luftës. Në periudhën e dytë përfshihet ajo e pas luftës, çlirimi. Liria është shumë pritur, por autori me mjeshtri paraqet mungesën e lirisë individuale. Pa lirinë e tillë, nuk mundemi të ecim asnjë hap përpara. Të gjitha këto, sikur shpirtin e protagonistës, e trajzojnë botkuptimet në liri, sepse has në fitimtar, në fitimtar të luftës, po edhe të paqes. Ndërkohë që, sikur edhe në periudhën e mëparshme, edhe në periudhën e tashme, fati i njeriu të gati mbetet i njëjtë, veçanërisht në kuptimin e vlerave edhe të drejtave individuale. Brenda këti romani, ka edhe elemente autobiografike, ku me domos periudhat e lartë cekura kanë të bëjnë drejt për drejt edhe me autorin e këti teksti prozaik. Ka elemente autobiografike, edhe pse unë në struktur edhe në kompozicion jam përpjek që unë të mos dukem si autor. Zaten, unë në asnjë moment nuk rrëfen protagonistja. Ajo është në interakcion të vazhdueshëm me, tash po flasim pak edhe për kompozicionin, në shikim të parë duket se është i ngjan ditarit.
por në të vërtet vetëm pjesë të shkputurat e ditarit janë element I interakcionit të protagonistës. Ajo flet edhe në emrin tim, por do të jetë e çuditshme se ajo është femër edhe do të fliste në emrin tim. Mirë po kjo është edhe një svit tjetër që I kam bërë vetës se të flasë në përmjet gojës e një gruaje. Basi ka qenë një svit që të asprovoj vetën a thu sa e njohë unë, sa e njohim ne botën e femrës. Gjuha e romanit Vrasi në Korniz është rrjedhshme, një rrjedhshmëri e thjesht dhe e natyrshme, që e bën të kapshme për çdo lexues. Unë si gazetar që jam, unë përpiqem që gjuha të jetë sa më thjesht, më e drejtë për drejtë. Që të flasësh e të komunikosh thjesht, duhet është punë shumë më e madhe se sa ti komplikosh gjërat. Prandaj, ky edhe ndikimi nga profesioni im në roman, do të thosha se, ata them kështu, ky roman mund të lexohet pa fjalor. Se ka raste kur ke nevojë që edhe ta përdorësh fjalorin. Prandaj kujtoj se e ka një ritëm edhe një dinamik shumë të madhe, pikërisht për shkak të gjuhës. Me fjali, unë jam I dashuruar në fjali të shkurtra, që jep një përshkrim, por gjithmonë me një dinamik të madhe, qoftë të protagonistës, që është një piktore, qoftë edhe të personazheve të tjera, të cilat të ndriçojnë shumë çka nga periudha e trajtimit të temave të cilat të përfshihen në roman. Vrasje në Korniz është prozë rrëqethëse, ku ndërthurën jeta, arti, ëndrat e personazheve ikona, që përpëliten në një kohë jo të largët, ardhur fuqishëm deri në ditët tona. Korniza, një simbol kufizimesh dhe lirie. Sipas vlerësimit kritik, romani është një shembullim pasqyrash që bashkëlidh artin me dashurinë, në gjallje dhe amshim, ngjizur në një strukturë dhe narrativ mjeshtërore, ofron një botë komplekse dhe magjike.